Sabem, shtap, shumëzim për shtap. 57. Ishin të pandar në skenë dhe për të isaj, bashkudhëtar në rrugën e artit dhe miq për një jete, largimi parakoshëm nga jeta i Muhamet Likos, ka lënë plag për Agron Hamon, kolegun dhe mikun e aktorit të mirë njohur. Parodistët e Vlorës nuk do të jenë më si dikur, ata humbën bashkëpunëtorin më të dashur. Është e dhimbshme, fakt shumë e dhimbshme. Jam tronditur në thellë, në shpirt, jam tronditur për fëmetin. Mund të them që ishte kripa e në të katërve. Fëmeti ishte njëri model, artist shumë i talentuar. Unë më me të vërtet një shok, një vëlla, një shumë të mirë. Mori shqiptare, unë një ndër aktorët më të mirë. Një aktor ka shumë i kompletuar. Për dhe skena e unë publiku vlënjat që aj shumë e deshte atë metë. Po ti i martuar je, beqara. Ne, ha. Kemi gjineka, kemi pedhja, kemi suflaqe, kemi pavlaqe, kemi tetera, kemi... Kujtimet dhe të qeshurat me Metin kanë qenë të panumërta, batuta dhe momentet e veçanta në skenë, e një rrugëtimi lënë për gjysma. Kishim për shumë plane. Në tani së fundi dham një premier që kemi dhënë 14 në të rjeshtë. I vetëmi urim që në bërnë të gjithë publiku ishin që rofshi sa malet. Meti ishte vetëm lezetin, nuk dinte domethënë me këtë shfaqje në fundit që kemi thënë që ishte një shfaqje me të vërtetë shumë me ngarkesë shumë të madhe. Dalja e Metit në skenë gjithnjë krijonte ato hilaritetet sepse e dinin kush ishte Meti. Meti në 100 frymarrje, çfarë do lloj batute që ngjitej Meti ishte lezeti, ishte lezeti i shfaqjes. Kishim menduar shumë plane të bukura, do bënim një recital të fundit po e quaj kështu edhe nuk arrit, do të sa di, nuk e di s'flas dot. Meti ishte ai që nëna hoqi u morin. Dhimbje për ndarjen nga jeta, ndjejnë dhe bashkëpunëtorët për te skenës të Muhamet Likos. Humbja e një jetë njerëzore është e dhimbshme për çdo njeri. Por ajo kur ndodh tek një njeri publik dhe kaq popullor sa që ishte Meti, bëhet akoma më trishtueshme, akoma më e dhimbshme. Meti ka qenë lezeti e humorit. Ai atë humor që kishte në skenë, kishte edhe në jashtë saj. Domthonë nuk ka qytetar në Vlorë që mos ketë apo mos dinjë batutë të Metit. Këtu kemi një mullar me bardh. Na vjen një lopë në gomar. Kush e ngri barin i pari, lopa apo gomari? Lopa. Se gjete. Po kush? Delja. Po tu s'kish dele fare? Ishte në fyrë bashkë mullarë. Aktori mirë njohur i humorit ka bërë të qeshin pa fund njerëz me rolet plot batuta, por sot ata po lotojnë për të. Liko humbi betejën me sëmundjen dhe ndroi jetë nga një infarkt në moshën 64 vjeçare.